Dua sot falenderoj përzemërsisht të gjithë delegatët e konventës kombëtare Televizia Socialiste për Integrim për mirënjohjen dhe respektin që ata treguan ndaj kontributit tim që nga themelimi i kësaj force politike e deri në këtë konvent kur shkëputa nga drejtimi i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Por në mënyrë të veçantë dua t'i falenderoj për mbështetjen e jashtëzakonshme dhe unanime që i dhanë zgjedhjes së kryetarit të ri të Lëvizjes Socialiste për Integrim, Petrit Vasilit, me cilin jam i bindur që LSI do të arrijë ato rezultate që ne kemi ëndërruar prej kohësh së bashku. Një falenderim i jashtëzakonshëm u shkon atyre mira antarve dhe simpatizantëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim, që për orë të tëra pritën për para pallatit sportit për të shprehur mbështetjen, solidaritetin dhe përkrahjen e tyre për LSI-n dhe për gjitha vendimet që ajo do të marri në të ardhmen. Ndaj sot, dua njëkohësisht që t'u bëj të ditur se tashmë edhe unë si një antar i thjeshtë i Lëvizjes Socialiste për Integrim, deri në datën 23 korrik, do të ndërmarr një tur falënderimi dhe mirënjohje për të shtrënguar dorën me çdo antar dhe simpatizant të Lëvizjes Socialiste për Integrim anëmban vendit. Sepse mirënjohja dhe fjala e mbajtur kanë qenë dhe besoj do të jenë dy shtyllat më të forta morale të kësaj force politike, të antarëve dhe simpatizantëve të saj.